Për publikun shqiptar, dhuna në familje nën kupton kryesisht dhunën që ushtrohet ndaj grave, qoftë ajo fizike apo psikologjike. Por kohët e fundit në Pogradec, ky perceptim ka ndryshuar, pasi janë shtuar rastet kur edhe burrat po denoncojnë dhunën që ushtrohet ndaj tyre. Madje janë lëshuar edhe urdhra mbrojtje për burrat e dhunuar. Por edhe pse ka denoncime, ekspertët mendojnë se rastet e kësaj dhune janë shumë herë më të larta nga ato që raportohen. Atëherë, ky është një fenomen që ka ekzistuar edhe më përpara në familjet tona. Por ndryshimi nga më përpara në ditët e sotme është që ky fenomen është shtuar dhe gjithashtu ka filluar dhe të denoncohet në vite. Nuk denoncohet më përpara. Për shkak të fenomeneve të shoqërisë, të presioneve psikologjike, se s'mundet dot si një burrë të denoncojë institucione dhunën në familje, konsiderohet se i dobët përpara një shoqërie që cili nuk mbron dot as veten, por kjo fenomen ka filluar të ndryshojë hapa sapi, jemi në hapat e parë. Sipas koordinatorit kundër dhunës në familje dhe barazisë gjinore, dhuna ushtruar ndaj burrave është kryesisht psikologjike. Dhe ndryshe nga gratë, që për rastet të tilla ka edhe qendra këshillimi, për burrat ende nuk ka një shërbim të tillë në qytetin e Pogradecit. Rastet që burrat kanë denoncuar dhunë në familje janë kryesisht raste të dhunës të formës psikologjike. Pasi presioni i madh i tyre ka arritur në një pikë ku nuk mund të përballoj dot më dhe ka kërkuar ndihmë nga institucionet shtetërore. Aktualisht për viktimat e dhunës në familje burra nuk ka një formë këshillimi ta quajmë ose një vend ku mund të ata të ofrojnë shërbimet e tyre psikologjike. Institucionet shtetërore kryesisht bëjnë menaxhimet e rastit, siç është dalja nga rreziku, krijimi një distance sigurie dhe ndërprerja e komunikimit me bashkëshorten. Në arkun kohor të një viti në Pogradec janë regjistruar 7 raste kur burrat janë pajisur me urdhra mbrojtje, ndërsa për të njëjtën periudhë janë gati 10 fish më të larta rastet kur gratë kanë marrë urdhra mbrojtje.